Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Krahas demarkacionit, pika më e zezë në Kosovën e pas luftës mbetet luftimi i krimit dhe korrupsionit. Luftimi i krimit dhe korrupsionit në nivelet larta qeveritare, sepse drejtësia kosovare din të jetë pa kompromis me qytetarët e zakonshëm, mirë po këto nuk e kemi pa edhe për nivelet më të larta qeveritare. Ftuar sonte në komitet e kemi krye prokurorin i prokurorisë themelore të Prishtinës, zotin Imer Beka. Prokuror, mirë se erdhët. Faleminderit që më keni ftuar. Tash po të marrëm na pa pyetje. Po. Një jetoni që kushtu t'i marrë tjerë në pyetje. Mundru rolet. Mundru pa kryet. Edhe është mirë. Cila është gjendja e krimit në Kosovë? Pra, a ka ndonjë statistikë, a keni statistika, a është populli i Kosovës, qytetarët e vendit tonë ma t'inkriminuar dhe marrin pjesë ma shumë krime sa vendet tjera të rajonit? Gjatë punës shumë vjeçare që kam bën në prokurori, kam marrë përfundim se vendi jonë, Kosova, është shumë më e kurthyme sa i përket krimit ordiner, po krimeve të zakonshme, vrasje, vjedhje, se sa vendet përreth ose në region. Prandaj shumë herë nuk flitet për Kosovën, por nuk bëhet krahasimet që unë mendoj që do të duhet bëhet. Pra qytetarët e zakonshëm të vendit janë paqësor krahasim me vendet tjera të rajonit. Për ka numri vrasje të zonë. Me secilat vende që mund të krahasojmë, na prap jemi me nivel më të ulët të kriminalitetit, edhe kundër jetës të trupit, edhe kundër të gjitha veprave të tjera penale që ne ndjekum. Aha. Cili është sipas jush, marrë parasysh tash jo të vrasjet e zakonshme, krimet në përgjithësi, prej çka rrezikohet Kosova më shumë, prej çfarë lloje të krimeve po e cenojnë edhe po njollosin vendin tonë në raportet ndërkombëtare? Në raportet ndërkombëtare janë dy limit të veprave ose dy kategori të veprave që neve na kanë sugjeruar ose që na marrin në lup që thonë na, që na marrin në shiqim. Janë krimet ekonomike dhe korrupsioni dhe krimet e nivelit që tani merret prokuroria speciale, krimet e sigurisë përgjithshme të vendit tonë. Aha. Që ato janë vepra që nuk janë domenin e prokurorive tona vendore. Prandaj prokuroria speciale për çfarë ka edhe dy grupe prokurorësh, edhe ndërkombëtar edhe vendor. Ka një herë kur janë dyja, secila palë preçë e krym bola tjetër. Po është edhe ajo mundësi. Cilat janë pengesat më të mëdha të prokurorëve? Ju jeni më tin këtë lami. Tena për me kry punën çu duhet. Unë nuk kam taku asnjëherë gazetar ose nuk kam bisedu kur nuk e kam potencuar problemin e plotësimit kushteve të prokurorëve. Kushteve teknike është fjala. Teknike edhe numrit të prokurorëve që duhet të jenë prezent. Sepse ne prej pas luftës kemi trashëguar shumë land të pakryme. Edhe disa vite ka vazhduar numri i vogël i prokurorëve. Kështu që landet kanë ardhur, mundësia ka qenë e vogël me i kry, edhe për që ta kemi pas një diku 10 vjet një rritje enorme të madhe të vepra penale që nuk është më E tasha ju kanë zonë filli aty në landve, apo... Me qenë se për 2013 është përmirësu situata e numrit prokurorëve në prokurorin tona, atëherë kemi vrejtë që tani jem të punuar. Dhe landë që vinë, po edhe landë që kanë që janë bartë pa kryme. Kështu që kemi fillu veç për vitë 2013 me zvëglu numrin e madh të landëve të trashëguar për mungesë prokurorëve, mungesë numrit mjaftueshëm. Tash keni prokuror numër më të madh të njerëzve që po punojnë. Dikush mund të thotë tani jemi në prokurorinë themelore në Prishtinë, që është prokurori që punon shumë terren e Kosovës, edhe me numër banorë, jem prokurori me 51, edhe 2-3 vinë 53, edhe 4 kanë marrë këtë periudhë dhe viti i ri, dikun 56-7 prokuror kemi më bërë. Mirë po, duhet mendojmë edhe për periudhën kur ka qenë shumë e gjatë pa prokuror. Edhe me marrë numrin 50 tani, kemë shumë punë se të ndër të kalume. Cili është numri optimal sipas jush? Nëse më këtë për ekspres ju kallëzoj sa gazetarë më duhen. Faleminderit. Unë të 2-3 herët potencoj se numri maksimal, edhe numri komod, po, me operu dhe mi zi... është numri 70 për prokurorinë e Prishtinës. 70. Edhe atëherë që dashtë me pyet pse kjo land është vonu, ose pse kjo land ka prit. Sepse, ju lutem nëse kam mundësi, 2013 prokurorët në përzyra kanë pas ka 1200 land. Të rrisat kemi arrit në krimet përgjeshme me provu 200-300, në krimet rana 150-70. Dëmahon, është punu maksimum. është punu edhe me 2 rana, është punu edhe
me kapacitet të shtumë që shtojmë na. Për që ta edhe në raportin vjetor të prokurorit qytetit tani, nuk i ka disa muaj, prokuria e Prishtinës ka dalë si prokuria më e suksesshme në Kosovë, me 130% të kryes të njanve. Cili është burimi i njerëzve, pra prej ka vinë prokurorët në këtë rast? A është Universiteti i Prishtinës ai që po jep kuadrat? Deri tash po. A jeni kënaqur me çka po jep Universiteti i Prishtinës në aspektin profesional? Sepse tash sigurisht kanë filluar me ardhë gjenerata pas luftës. Unë menoj se serioziteti i punës të universitetit ka ra, niveli i shkollimit është dobësuar, nuk e ka kriterin e duhur, unë menoj edhe gjithkush e thotë ta, jo veç unë. Mirë po, prokurorët bëhen prokuror jo me diploma, po me punë. Një po një bazë duhet, një bazë. Po një bazë intelektuale. Intelektuale. Sepse na e dim, përveç që duhet lamia drejtësisë më mësu, duhet edhe lami tjera kulturore më mësu, për shembull gjua. Ti pa gjuhën në Shqipe nuk mund të përkon prokurori mirë. Sepse më ne bëni gabim atje gjyqësor që të kushton. Sigurisht ato janë të shumta gabimet gjyqësore. Ato janë shumta, po unë mendoj që tani prokurorët janë të përgatitur në prokurori. Pra ju jeni universitet në veti tash. Gati mos më thonë që na prej ditës kur vinë prokurorët tani punojnë prokurorët me prokuror, kështu që nivel 2 prokurorët veç fillojnë me u tregu tamam prokurorët. Me këta po du me thonë, aja që ka mundën në shkollim, plotësohet në punë. Pastaj kemi problemin e, përveç jo kompetencës, është problemi i afërsisë politike, i ndikimeve të ndryshme ekonomike në punën e prokurorëve. E vërtet, tash gjithë se cilin të apyot që të jo, ata kanë faj. Domthonë, faj është subjektiv edhe është i padëshirueshëm. Prandaj edhe nëse flas këtu për kësaj pozite, mund dikush me marrë se na përndojnë fajnë me qitë me largu. Vetëm prokurorin tonë, me sa di unë, nuk ka ndërhyrje. Ndërhyrje nëse ka, hetohen shumë shpejt. Zakonisht mund marrë ndërhyrja për policisë, sepse rasti të regohet. Për policisë mund pas ndërhyrje të prokurori, se në jemi një vend i vogël ku jemi gjithë, edhe i dim problemet gjithë së kujtë. Unë besoj që në prokuria e Prishtinës nuk kemi leju ose kemi nivelin e prokurorëve të tillë që nuk ka ndërhyrje sikur se është marrë opinioni. Se unë tash edhe një kom treguar këtë rast edhe herë, që të qytetarët të bëni opinion, jo e pozitiv për gjyqësinë, edhe këtu vjen edhe prokuria. E pyet personin në rrugë që kush ka qenë prokuria, ai thotë, katastrofë, pse ka marrë opinion, do më kriju një opinion negativ, që unë mendoj që me punë na kemi me tregu që. Çfarë rezultate ka deri tash? Prej mandatit kur ju jeni kryetar i prokurorisë me Lura. Terminologjia tash. Pra, me çka nëse dikush ju pyet kështu me pika të shkurta me 4-5 fjali, çka kishte thonë ju, pra cila është CV-ja juaj, më thonë çore kena kryer çeta, edhe njerëzit kanë marrë çe dënim. Shqo, të na sigurisht puna e prokurorit ka kontribuar që më shqiptohet dënimi maksimal i kodit penal që parashe. Na kemi shqiptim për të gjykata dënim përjetshëm. Cili rast? Një rast i një vrasje shumë theksuar, që thojmë na, shumë që ka pas pasoja shqiptimit e dënimit përjetshëm. Hera e parë, këtu do të dhomë kontribut edhe gjykata, sigurisht se po mos t'ishe gjykata edhe monenjërën dhe kërkesat e prokurorit, mirë po prokurorit dhe gjykata kanë arrit me shqiptuar dhe dënimin maksimal. Për na thëmë për vrasjet me motive të ulta, që ka lloj motive, po që nuk janë motive, nuk ka vrasje atë çastme, nuk ka vrasje e rëndom që thojmë na. Mirë po, pyetja ke përveç rasteve pra krimeve ordinere, suksese. E din çfarë po pret opinioni, pra opinioni po pret. Do të shpjegoj këto. Për 2013, se opinioni do të mësohet me këtë rekonstruim të ri të gjykatave, e këto nuk hinë me një shpejt. Për 2013 është bën një rekonstruim i ri i sistemit gjyqësor, që gjykata ose prokuroria e qarkut edhe komunale janë bashkuar, janë fuzionuar në një prokurori, edhe aty janë këtë krimet. Krimet e përgjithshme, krimet e rënda, krimet nga të mitur ose për të mitur, dhe krimet ekonomike. Që të mani kemi tash 4 lami, edhe tash mund me thonë se tani kemi edhe faktikisht bashkim i 2 kolektiveve të ish prokurorive të mëpashme, që ka qenë sistemi organizimi tjetër. Njerëzit me këto mësohen nga dalë, mirë po tani të na janë edhe krimet
pëm atranave deri krimet më të lehta, e që i quajmë krime të shtinë kategori të krimeve të lëndimeve të lehta, të vjedhjeve të trimta e tjera. Ajo që intereson më shumë opinionit është krimet ekonomike, korrupsioni. I niveleve më të larta qeveritare. Te korrupsioni na e kemi bën një memorandum ose një marrëveshje me Prokurorinë e Shtetit, edhe ka qenë edhe involvuar edhe ambasada amerikane që na kanë ndihmuar shumë dhe kemi bën një grup punues i prej 8 prokurorëve, edhe tani kemi arrit se kemi marrë parametra. Deri qershor kemi pas 2010 vjetra, deri 2010. Tani kemi dalë me rezultat se i kemi kry. Që do të thonë na kemi kry në krime ekonomike 200% normën. Jemi dalë, unë mendoj që jemi dalë të suksesshëm. Kemi marrë edhe vlerësim pozitiv nga Prokurori i Shtetit, edhe nga ambasada tjera që kanë qenë të interesuar me na ndihmuar në këtë lami. Me qenë so sensitive që thojmë na është e ndijeshme çështja krime ekonomike dhe korrupsioni, aty kemi shtuar punën. Domthonë kemi dalë 200% normën. Po a beson që punëtorët tuaj ose stafit me të cilin ti menaxhon kanë kapacitete intelektuale edhe kurajoze që mu marrë me raste shumë më serioze sa këtu që po flasim. Pra, luftimin e korrupsionit, thamë edhe më herët, Bashkimi Evropian pikën kritike në vendin tonë ka krimin e organizuar dhe korrupsion. Ato na e kemi kuptuar. Seriozitetin e kemi kuptuar. Mirë po na kemi kompetencat që na dalin kodi penal. Për disa personalitete që me ndikim, i ka kodi vet, i ka përcaktuar prokurorin speciale. A keni ndaluar ju më marrë me të? Mirë po, me qenë se prokuroria speciale ekziston, faktikisht na do të më shumë kompetencë. Është prokuroria speciale. Po nuk e di si ta quajmë tash. Na kemi shumë herë vërejtjen prokurorin speciale që lanë që mendojmë se do t'i merr speciale sepse e ka dhe emrin, e ka edhe nivelin, edhe ligji ka bëma ma special. Na mendojmë që ata duhet t'i marrin lëndë serioze, lëndë posa që është për sigurinë e Kosovës që janë thamë lëndë, edhe lëndë me shpërndim detyre për personalitete me nivel. Me nivel. Po, deri tash s'kemi pa në gjë. Ajo që kemi pa për prokuror special është në disa përgjime kemi pa njënin për prokurorëve special, Haxhi Dergutin, i cili përmendet nga Adem Grabovci, i cili tash po hetohet nga prokuroria speciale. Pra, a ka kuptim logjik në kand i tillë, dhe nuk është vetëm Haxhi Derguti, është edhe Bajeri Hyseni, i cili është pjesë e përgjimeve, pra si mu rrit besimit të qytetarët, ku qarta dhe ashi qare ditën për ditë i shohëm që ata janë pjesë e kapjes shtetit prej politikës. Unë e kam një mendim, edhe lënda nuk ka të na, pra një sun flas, po e kam një mendim se masat e mshefta na, kur i lejojmë, edhe ose kër i marrë në mes gjykatës, ato nuk, edhe me dispozita ligjore, nuk guxojnë të dalin publikohen. Unë atë mendim e kam. Po, tash ato janë dalë. Ato janë dalë. Ka dalë gjallë dhe shishës. Unë e kam dëgjuar që u bëni kërkesë për mos përkashme për ndalje. Po. Mu më ka habit pse gjykata, ku çfarë bazë ka gjetë që nuk e ka hodhur poshtë atë kërkesë. Sepse masat e mshefta përdoren vetëm për rastet penale, që i kanë procedurë prokurori, gjyqtari. Atë moment që kryet ajo punë, masat e mshefta nuk guxojnë më përdor absolut për asnjë sent tjetër. Po më shumë ka, po të kuptoj, teknikisht përgjegjësi penale, unë mendoj që ka dikush që i qet masat e mshefta, edhe nuk muj me e kuptua ende sot pse gjykata nuk e ka bënë ndalisë. Sepse presioni publikut ishte shumë i madh, edhe rastet që përmenden përgjime. Amon presioni nuk guxon të shteti me shkel dispozitat. Po as zoti Grabovci nuk guxon mi bë atë gjona me kap komplet strukturën edhe drejtësisë edhe politike, edhe pastaj më thonë që jo këto janë përgjime të mshefta, këtu s'bën më dalë. Ja, veç diçka. Unë nuk e mbaj as Adem Grabovci as kërkan, sepse unë po flas kur flas në drejtësi, flas për NN personin. Po. Cili do person që ti jesh, kush do të jenë, ka të drejtë mbrojtje, sepse masat e mshefta nuk guxojnë ose është përgjegjësi penale që unë sot, prokuriton me dalë masat e mshefta për dikën, unë jap llogari. Po. Sepse ligji vetë ka mbrojt. Po. Prandaj këtu kam mendim, këtë mendim e kam. Si kishim unë njëri pi stafit tan, ta zom ti shkon me ndëgjun përgjime, i cili është emëru ose ushtru në dikim për Grabovcit, se kujdu tjetër, se na tash për i ndëgjojmë vetëm Grabovcit, se nuk i kemë ndëgju tjerë, sepse aq pa të mundësimi ndëgju. Pra, a kishe me pas besim që ti delegoni landë një prokuror i tillë kur e dini që ai është i afërt me një subjekt politik? Kjo është
Kjo është tjetër çështje. Hipotetikisht, po Kjo flas. nuk unë jam njeri që zbatoj ligjin, pra nuk mund të bisedu edhe gjëra që nuk besoj që janë nesh me folën. Unë menoj që përgjithësi penale, sepse ai person, ai prokuror që i ka përdorur atë mos objektët, ai ka një përfundim. Po. Sa po të kishte pas elemente të veprës penale e ke shkruaj vet. Prandaj ai ka lënë dikun, i ka shpërdoru dikush, i ka nxjerr ato, edhe atë unë mendoj që duhet dikush llogari të jap bos digjit se pse ato mos objektët janë ndal. Janë ndal, çe kanë ndal. Unë mendoj tash që ka llogari, do të thotë gjykata, pse nuk ka dhënë pra, po punë e gjykatës, unë veç po supozoj se nuk kam drejt. Si prokuror, nëse këto kishin dalë në mënyrë, pra sikur këto përgjimet ishin kanë të autorizuar edhe pra të shkon procedura rregullt. A ka bazë mjaftueshme për fillimin e hetimeve për këto çka janë dëgjuar në përgjimet e aferës Pronto? Unë mendoj se një prokuror ka pas dorë. Po prokurori Oleksit. Apo ai ka qenë me prokurori Oleksit me autorizime sikur na, sepse ata janë me autorizime të gjitha të prokurorit. Nëse një prokuror nuk e shet arsysh me ngrit diçka penale, u zgjidhësh mund të prokurori tjetër me ngrit. U këtë se kuptoj. Pra ju po mendoni që prokuroria speciale ka bërë këtë vetëm për me rënë sintoni me opinionin publik? E tash ata duhet me dhënë shpjegim, jo. Sepse unë nuk kam çështje këto, mirë po, unë si jurist dhe si prokuror e kam njësur kështu. Pra ju mendoni që nuk mundet dy herë për të njëjtën vepër penale? Jo, sa tërë s'ka siguri juridike, ku jetë siguria juridike e qytetarit? Prandaj na shumë gjëra do të punojmë, përveç që zbatojmë ligjin, do të tregojmë te qytetarët që ka dhe siguri juridike. Sepse ligji përveç që të akuzon, edhe të ndjek, edhe të mbron. Mirë, po zoti prokuror dikush po vjedh në këtë vend, pra dikush o ka vjedh shumë. Shiqo, na të gjitha lëndët e krimeve ekonomike unë i kam këtu. Ato që i kemi na, më fal për kompetencës tonë, nuk mund me fol për kompetencë tjetër. Edhe unë mendoj që prokuroria jonë është e suksesshme sa i përket lamisë lëndëve të krimeve ekonomike. Edhe herë thashë, mos të thamë shumë herë, na e kemi të kalu, kemi punu edhe në shpi, prokurorët tonë janë me të vërtetë zë, shumë prokuroristë tonë, kanë punu edhe mbrëmje, edhe natën, edhe kanë bri ata që na kemi kërku, edhe kam bisedu me ta, kam thonë, kjo kërkesë e Kosovës, që lëndë e krimeve ekonomike duhet të kryen. Prandaj, kanë herë, vendi ju në ka lypë që ashtu që duhet të rrisim, të shtojmë punën. Unë besoj hala që do të rritë me si prokurori, edhe do të vinë kushtet vazhdimisht më të mira. Cilat ishin lëndë, pra, çfarë në aspekt në bazë ekonomike, çfarë keni gjyku, se e pasni një dosje aty? Jo, dosje s'marë. Jo, nuk të kasdor dosje s'marë. Jo, mendova më se ki parë statistika të gjykimeve. Jo, vetëm na e konsiderojmë lëndën e krimit kur e dërgojmë gjykatë. Ju lutem, vetëm akti akuzues është publik. Këtë lëndat, këtë shkresat e lëndës janë për palën, nëse ka nevojë edhe prokurori e vlerëson, çka nuk i prish hetime palës me dhënë. Prandaj, atë ditë që shkruhet akuza, na quajmë akuzë. Çush menaxhojnë përgjimet? Të kthejmë edhe një herë të përgjimet. Pra, çush i menaxhoni ju kur autorizohet një përgjim, edhe pastaj ato janë në dorën e prokurorisë. Kur shkatërrohen ato, kur zhduken? Shikoj, prej momentit kur përdoren ato, se prokurori ka një dyshim, edhe bën përgjim, kur kryet faza e përgjimit, prokurori merr rezultatet. Nëse prokurori zgjan vepër penale, prokurori mbyll rastin. Edhe kur mbyll rastin, ato kanë garancion që nuk do të jenë të çastme për kërkan. Por vetëm për personelin prokurorin e lëndës. A ka konflikte mes prokurorisë themelore, konflikte ose tensione mes prokurorisë themelore dhe prokurorisë speciale? Jo, kemi veç një vërejtje kemi. Na, edhe që kom bisedu me përgjegjësin, tash është kryeprokurorin, sepse ndoshta është pak subjektive pse na kemi që vëna mora e lëndë, e pse s'kem që vëna këthy lëndë, tash është ajo, sepse kam reagime të prokurorët, por unë mendoj se prokuroria speciale duhet më shumë tullet të shkon kompetencën e vetë të na i merr lëndë që të saj. Sepse lënda kur vjen te na, nëse nuk rrin speciale te na ka për shembull të shpërndarja e parës. Te na ka tani një bazë penale shumë dobët. Na mund me një për falsifikim, për diçka shumë, domthon gati kur sehet personi që ndiqet penalisht, kur vjen te na. Sepse themelin bazën e ka speciale. Nëse ndaj veprës kryesore matron hiqet dorë, atëherë na merremi me ato pjesë tjera. Ky rasti i Xhilanit tek akuzës fundit ishte prokurori speciale, më duket. Te na nuk vëdish. Ata kanë filluar po special, po bravo. Po, aty ishte 30
që është kjo trend i zgjerimit numrave kaq të mëdhej, pra me një akt akuzë me qenë 30 veta për krim të organizuar. A është kjo vetëm për opinion, apo realisht në praktika a ngritni ju akt akuzë me 30 të pandehur? Po na ngrisim akuzën me 90. A janë të zakonshme këtu? Nuk janë të zakonshme, po ngrisim, sepse për shembull kam pas një land me 100 e diçka persona, na të gjithat pjesën e vetë kanë pas të fajt edhe kanë shkuar në akuzë. Mirë po, në praktikë juridike është pak e dëmshme. Pse e dëmshme? Sepse na shkojmë ndajmë landën. Pse ndajmë landën? Nuk dëm të akuzojmë 10. Pse? Po flas të ata që janë ndalum, të personat që i kemi në mbrojtje liri. Se po nishe me konë që i kemi të para burgosën, që i kanë mojtë para burgim dhe në gjykim, atë e kemi letë se këtë ata për burgëm mojtë pjesë në gjykim. Po kur është rasti kur mbrohet në liri, atëre e bojnë lojën ata. Një vjen herë tjetër. Ti me policinë nuk mundi merë me dhunë me silë pa i plotësu kushtet formale. E që kjo është, mos me lonë shumë njerës të akuzumë një lonë, sepse të dështon të gjykim. Shto këtu faktin që është zërë më organizu të redhë shqiptarë? Po jo, ata mirë vesh, një vjen sot, që të vjen. Një sen simptomatik interesant, po prapë nështë kjo është në fahun e prokurisë speciale, mirë po ajo që ka vrej në një farloj mos koordinimi, ose pak ishte edhe komike, u arrestu në 6 aktivistët dhe zëndusës për terrorizëm, e 3 për i tyre u lanë arrest shtëpiak. Pra, a munën, a ka logjik dikush që është i dyshim për terrorizëm, nesër më thonë t'i shkërrit të shtëpia? Unë edhe pse e kom përcijet, Po. se na kena menuar që përna bje neve që ka shku speciale, mirë është që e ka marrë speciale, edhe mirë e ka menagju, po tash gjykata këtu është du të me dhonët përgjithësin. Pse kësi rasti, se prokuria bën kërkes për tanë, unë besoj që ka bën kërkes për 6. Pse ka pas arsye gjykata me liru, 3 mos me liru, se një me o vepër... Ashtë normale për terrorizëm më mbrojnë është vepër shumë në romë, po. është vepër që bashkë dënimi mbi 5 vjetë, që thëmë na dhe me njerë automatikisht duhet të ndalim. Pra që është që këmë mos koordinim mes gjykatave edhe prokurorisë? Nuk e di, unë nuk më i flasë për gjykatë, se tani po bi se unë më bëvira me punë gjykatës. Keni drejtë se? Me të dërgu drejtë, unë më konë përgjegjë një komision, për shkak se gjykata ka folë për ne, dhe ne e kemë kësi përgjegjën. Pra ne, unë du të më kursy, tani mos më marë... Mos me shku dhe një komision tjetër. Po, me gjykatë. Njëna pjesë sfidave të drejtësisë, pra Kosova i ka pas spaku 3 shtyllat problemeve. Një është krimi dhe korrupsioni, nivelet në alta, e dyta ishte terrorizmi islamik, apo format e islamit ekstrem, me cilë që një marrë dhe fundit, përshëndet të flasëm, është edhe vetëvendosja dhe militant e saj. Në ashtë në ma shumë i në marrë me këtë 2 tjetë, a me këtë islamizmi nuk e në marrë, sepse ka qenë direkt kompetencë specialis. Edhe ajo marrë dhe tantë kohën i ka pas në ndaj. Pra ju nuk keni aktualisht, nuk merë një fare me këtë aspekt? Ja, ajo është specialis. Bili edhe të vendosja rastet e fundit që kenë ekstreme që gjujtja kuvendit, edhe ajo rast ka shku speciale. Kështu që na merëmi me ato tjera. Ka qenë prokurorisë themelore, ai prokurorisë deklarante që është mirë me kthy sheriatin në vendin tonë? Fatkeqësisht, po. Edhe ai person ka qenë u marë këshilli prokurial, atëherë ka qenë këshilli prokurial, edhe kërë prokurori ka qenë një, edhe ai person e ka pa që këtu ka bëni shumë jashtëzakonisht për neve pa pranueshëm dhe nuk ka punën hiç komision me dalë se e kanë shumë punë kështu. A ekziston rreziku që ka edhe njerëz tjerë me këto mendime? Jo, ekstreme? Ja, të na ja. Janë prokurit Prishtinës, ja. Me vetëvendosjen, prapë një sen interesant është, kemi po hapta dhe sfidujnë sistemin e drejtësisë. Shumë interesant. Unë e kom po në gjykata aty thonë që nëse në nëshëni më mbrojt lirina nuk kthehemi mo, edhe ata prapë lëshohen. Pra pse ky standard i tillë me njerëz që hapta dhe thonë nëse pranojmë dhe nuk e njohim gjykatën, edhe prapë ata kur ishte rasti me mu, veprojnë në mënyrë pa kompromis drejtësia, por nuk e bën asnjë pardon, edhe që i dhe në fund rastin e gjykimit. Në rastet tjera kemi ku drejtësia friksohet, unë i kom pa gjyqtar duke u qenë të intimidum, të friksuar para zyrtarëve të vendosjes. Kjo çështja e friksimit është çështje pjesë përbërëse e njeriut, prandaj në profesion unë kom kërkuar për prokurorëve frikën me lënë tani më armë më prokuror. Por ndryshe nuk ecin dyat. Sa i përket të pranimi i
unë nuk pëmoj me rrej gjokës që na kena bo shtetin, u bo shtetin e ka bo njerëzit e Kosovës, e tash atë shtet unë mendoj, me gjitha të këqijat, unë mendoj që ka 1100 probleme na, mi po shtetin nuk u zoj me rreziku. Prandaj shtetin mendime në të kombëtarëve tonë është bo struktura, shteti ka gjitha elementet e shtetit, përveç se fuqia ata dallon prej shteteve tjera, do më kem gjitha struktura. Edhe unë mendoj se ka arsye për proteste, për gjitha gjanat, mirë po jo me shku në qatë mos sa më rreziku qenja shtetit. Sepse ne dim se njerëzit tonë shumë kanë vujt për një strukturë tillë, edhe sot e kanë. Asnjë qytetar nuk besoj që dëshiron me ul kund citata e sigurisë shtetit tonë. Pra unë që ta nuk e kom kuptuar që unë kam arsyen me bani punë, si kanë thonë vendosë scena, na kem qëllimet, unë qëllime nuk ju përzinë, se nështë e kanë qëllimet e larta, mirë po jënë këtë mënyrë, sepse, më falë, ne jemi personat e ngarku me zbatim të kodit penal, një ku marë dyjat gjësë më hynë, po i ku marë me të regu të yshi, na punojmë me qëto. Këto jenë aprovu në Kuvendin e Kosovës. E thash, neve na obligon kjo, bashkë edhe deputet edhe të vetë vendosë, cilët e subjekt që spajtohet që me një dispozit këti e kanë aprovu. Tash nuk e kuptoj si ti ke thonë prokurori me punu me që të katë, se vete ke aprovu edhe sot nuk e du, ose si thuhet, unë që edhe ata se kuptoj. Po gjuj me armë, ku dhe ndalën gjuj me armë, bile edhe posedimin e ndalën. E këto nuk, unë alas ku ma arrit me ti qëllimin e kje, qëllimin arrite me metoda që lejohen, sepse ti vetje pjesë e gjires tyne. Cili të subjekt, po thamë vetë vendosje. Po cili do, që partit në pushtet, sot më thonë diqka, unë më du të me shumë punën, ose se unë i këmë thonë, unë i më betu me zbatu qita, ose kjo është detyra e prokurorit. Po zbatohet në raport me vetë vendosje? Na e kena, po, deri që tash kena qenë mirë. Gjdo përdorimi i armës është sankcionu. Mirë pa ta janë liri. Dhe që tash, kjo apështet tash mendimet e njerëzve, se nuk njohen mirë, ose drejtësi, ose s'kam përnu drejtësi, ne kemë fazën e parë, dalimin. Nëse shumë që personin keme pas prezent, nuk në rrezikohet të gjykimi, zakonisht ndalimi bëhet për sigurinë e personit në seancë, ose në gjykim. Po kërë shumë që nuk ka rrezikike, na nuk e mbajmë në paraburgim, sepse nuk e dim epilogën e gjykimit. Na prokurorët nuk guxojmë o bëjë gjyqtarë, sepse na kemi një rol tjetër. Atë moment prokurori kur mendon se gjyqtari, unë i sugjeroj me shumë prokurorit. Sepse ligjëdhënësi ka qenë nuk e kemi zbulu na, po bota bashkore, bota qytetërume, edhe pse na kemi një traditë zakonore, që ndoshta nuk kanë e shkrume, po kemi jetu me ligjet bashkrume, edhe ndoshta ato ligje kanë majtë popullin tonë në qetësi, sepse ka ditë mirë që Berati nëse i bëti kur diçka ka me pas pasoj. Ma vonë, Shtefan Gjeqovi ka qenë një jashtëzakonshëm, një për neve drejtsin, e ka bo punën, e ka kodifiku. Edhe neve në ka bo njerë se një popull i Evropë që ka tregu botës që ka, që ka, që shumë popull se kanë. E tash kemi ardhë shumë temele jenë të asaj kohë, më falë të kodë. Sot kemi ardhë me bo një kodë modern, një procedurë e gjyqësi, edhe prokuri, edhe tash na dohet me qëndru pranë ati sistemi. Deshta ma nuk e kemë zbulu nga këto, po popojt bashkarisht i kanë bo, dhe ka tash kemë dispozita jashtëzakonisht moderne, për mu lavdu, po ligji mirë është aji i aplikushmi. Sepse na muj me kopju një ligjë për e thonat suedisë shembull, edhe këtu mos me vlejtë asë gjo. Po mjeshtit e ligje vjen ata që e bojnë për me apliku në situatë tonë, me gjendje ekonomike, me kulturore, me nivelin e arsimit, edhe këtë këto, ekonomik thash, po, mund menoj që janë kodet e mira me përjashtime që kemi bërë propozime, kam në shku ato që apengojnë, unë menoj se përdërimi i armës në vend publik, dënohet. Na edhe dasmorët për që e më bërë, zia këni. Po pra. Edhe dasmorin, ala kena thonë, ju vetë, nuk ka emën në... I cilin fakt se ka qëllimin me dëmtu kërkan dasmore, e ka vesh një aheng edhe... Po, e lëndon shtetin. Po, qartë. Po vetëvendosja me qëllim i sulmon pjesëtarët e policisë me Molotov, edhe dim na efektin e Molotovit, edhe unë e kom dëgju Dardan Mulliqaj në seancë, tu i thonë gjyqtarit, thot edhe nëse më shën munës kthejna këtu, edhe prapë kanë shu. Pra... Na e kena armë përfundim, se tash
kanë shumë lëndë, Po. gjitha ato gjujtje, gjitho gjujtje është një lëndë të na. Edhe ato shkojnë në gjykat. Edhe ata është gjykata merret me organizimin e gjykimit, edhe nuk e mbajmë na në para për një person që e dim që kemi pas këtu. Edhe pse ata nuk i përgjigjen as ftesave, mi po është mënyra. Ftesa e parë, e dytë, vjen tani me prezencë policisë. Këto gjykime marrin, edhe secili ka me marrë atë pjesën e vet. A keni po herë se tash sfund mbi u gjetën edhe depot mëdha me armë. Pra, ku lëvizje vetëvendosje nuk është punë individëve, është punë partijake, pra është tash ka arrit atë kolmin, po, bashkë që po do të thonë, edhe për çati momenti kur ka qenë depoja që u gjin, e ka marrë specialja këtë pjesën. Ata specialja? Po, specialja ka po. Edhe besoj që specialja ka me këqyrë, sa aty ka qenë armatim me shkatrim, për shembull një molotov e di me lani tank, edhe nuk di për kanë është gjitha ajo arsenal. Mirë, po tani nuk muj me folë, për sepse specialja ka. A i në garë për, a ka zgjedhje brenda prokurorisë tash? Ka zgjedhje, ne në ska në mandati kërë prokurorit në janar. Ne ke hera e parë, që si kërë prokurorit, e menagjum prokurorin qarkët edhe komunale bashkë. O konë sfid, o da është punë, o da është edhe që të na me pas edhe stabilitet si person, sepse kem të rëshgu landë që o da është dy prokurorive, o da është me sistemu, o da është në si kërë prokuror me marë të mirat e shefave të mirë për pashëm, jam mundu në vërtet, edhe mos me marë asë një që së më ka përqy mu kërë kam qenë prokuror, te prori jam. Kështu që e këm bo një menagjim, jam mënu me bo një menagjim të kohës sotit që nuk i ka nuk ka qenë zakon më bote na. Se këtë prokurori o mendu që du të me konë një zotë një person, një byrokrat që ka vënë në zyre edhe, ka me dalë, ka me përshëndet gjysën një, edhe me shku për shpije. Në vërtet, në prokurit tonë, me ardhë, nuk mund është më ndalu për i prokurorëve tjerë, sepse jam gjithmonë të se të i prokuror që ka problemin, edhe bashkarisht jemi në punë. Tash ka me konë... A kime kandidu pra? Mu më ka bu kjo pyetje, unë jam, është punë e fështirë, jo dëshirueshme, mirë po kërkesat e kolegëve të mi janë edhe një herën e me konkuru. Beso, nuk kam nevoj me thonë kur gjë, mirë po për hatër që asaj që kemë prudej qëto. Mos me, që në ashtë të më të marë shumë e qëllum, shumë e mirë dikush, ose shumë e, dëmonë na me mojtë atë stabilitetin e ecës për para, edhe besoj që edhe disa kohë shkurt na keme qenë me lanë të reja. Veç lanë të reja keme puno. Çka pritet, a ka diçka që pritet në të ardhmen, pra në aktakuzë interesante në përputhje me interesat e publikut, si më presin? Te na, se kem pas shumë probleme me gazetarë, nuk më flasë me ju se sefte për ju poshtina, po të tjerë kem pas se ka një herë është keq përdor mirësia jonë, kështu që na kena vendosur tash tutje kështu. Të gjithë gazetarët me atë ligjin për qasje dokumente publike, nuk ka gazetarë që s'ka qasjet e na. Mi po vetëm në ato që e banë. Për shembull, atë se shpesh ka ngorim të prokurori, po mbahet publike tash, se ti prokurori ka rahatin, ka qenë pas rahatin më shumë, sa i përket landëve, po çdo landë që ngritet akuzat të na është publike. Edhe mundi me ardh për shënime, por jo me hinë çështje që pengon që dëmton hetimet. Në mandatin tjetër, nëse zgjedheni, cilat janë prioritetet tuaja? Unë prioritetet e parë edhe kryesore kam me zvogëlus maksimum numrin e landëve të pasjella. E dyta me kriju kushtet, edhe pse së varet PV-e, me kriju kushtet e prokurorëve. Unë kam menu, me kriju prokurorin e shtetit kena bisedu, kam menu që zyrja e prokurorit do të me konë me prokurorin, se i kom pa ndërkombëtar që shpunojnë, me një bashkëpunëtor profesional që niveli i prokurorit, po që nuk e emërum, edhe me një zyrtar ligjor që është jurist. Unë pa prokurorin e gjitha prokurorin që të përbami mu më doke që nuk jemi. Një na o premtua që nuk ka budget për 50 prokuror, 50 bashkëpunëtor, po na u premtua që bile 25 prokuror, bile çdo prokuror me 2 prokuror me dalë një bashkëpunëtor. Kushtet e punës si janë në pallat apo keni oksigjen? Po na oksigjen jam mësuar tash pa oksigjen, ose me pak oksigjen, ndoshta ka me kon pasoja më vonë, ku e dim na, ndoshta dikur s'kemë shumë të folat, mu koncentru, mirë po edhe këtej pallati do, se mos më keq kuptu. Ne kemi fituar një pallat të drejtësisë që ndoshta me vitës kishim me fitu. Kjo është falendru Bashkimit Evropian. Mirë po,
A ka probleme teknike? Ka. Tash na nuk mujmë me thonë se mirë kem. Na po thomë ambasadori Ungarisë, zëvendës ambasadori në kanë, ju keni fitu i palat që nëse kem, që janë ata perandori kanë qenë. Mirë po, a ka probleme? Ka shumë probleme teknike. Na kemi bo kërkesa, kemi bo thirrje, ende deri sot nuk kemi. A ka prokuror serb se nuk e bona këtë pyetjen kodër prokurorisë themelore? Na kemi një prokuror serbe, edhe kemi prit civilit e tjerë, po njerë për njerë që janë të rezervuar disa vende, po njerë për njerë e kemi një prokuror të vyshme, për mendimin tim është të vyshme, ashtë sa duket, është edhe e përgatitme. Graçanica është kuadër Prishtinës. Jo, ajo është të na, jo të na. Po. Graçanica në kuadër Prishtinës, ajo është të na, edhe e kom shtinë sistem asë një favor që më onë jo, veç kam një problem të gjua, ajo pak kam vrejtje se... Qalën Shqipa? Ajo dohet, që 3 vjetë është, dohet. Mu më quhet të Republikës të 3 vjetë, ja kësha folë gjuhë së kësha jetu. Nashta ti plus dhe me folë. Po, tash, unë qëto problemi për indimojmë, po besojmë që i ditë do të shohet me folë, se nashta dhe nguron, se gjuha Shqipa është shumë gjuhë e fort, gjuhë e fëtirme, nuk e di sadin, po unë i kumë po të tjetë. Na i mësojmë gjuhët e tyne, po gjuha Shqipa është pak ma. O gjuhë e pasën që do të shumë. Po besoj që kjo është shkohë. Zoti prokuror, faleminderit shumë që ketë në komitet. Faleminderit, nuk kalova mirë, nuk besova si kaloj kas letë. Faleminderit shumë. Shiku zëruar me ne ishte Imer Beka, krye prokuror i prokurorisë themelore të Prishtinës. Shihemi javën e ardhshme. Faleminderit shumë.